Kina ka gëzuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës se po përpiqet të politizojnë hetimin mbi origjinën e koronavirusit menjëherë pas deklaratës së presidentit Joe Biden për të nisur hetimet, por për më shumë na informon Greta Ngakupi. Ilir, sikur se përmënde, Kina ka deklaruar dhe ka patur në reagimin e parë pas deklaratës kryesor që ka bërë presidenti i Shtetit Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, për nisjen e hetimeve për të zbuluar më shumë rreth origjinës së COVID-19 nëse ka të bëjë me një aksident laboratorik. Lidhur me këtë lajm, fillimisht pati një reagim nga Ministria e Jashtme kineze me përfaqësuesin e saj, zëdhënësin e kësaj ministrie, i cili u shpreh se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë interes për të kryer një studim shkencor për sa i përket origjinës së COVID-19, por përpiqen të politizojnë hetimin. Njëkohësisht, zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze ka përmendur edhe faktin e rezultateve të cilat janë publikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke shprehur se ekspertët e OBSH-s kishin ardhur në përfundim gjatë muajit të shkurtë se dalja nga laboratori e COVID-19 ishte jashtëzakonisht e pamundur. Por duhet të sillim në vëmendje se Organizata Botërore e Shëndetësisë ka përmendur dhe ka deklaruar se do të nisë një fazë të dytë të studimeve dhe hetimeve për sa i përket zbulimit të origjinës së COVID-19. Por nuk ka qenë vetëm Ministria e Jashtme kineze e cila ka reaguar, por gjithashtu edhe ambasada kineze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka treguar se Kina do dhe është në dispozicion për të ndihmuar përsa i përket studimeve dhe hetimeve për të zbuluar origjinën e COVID-19, por njëkohësisht kanë shprehur në trajt të ngjashëm me mendimin dhe me deklaratën e bërë nga Ministria e Jashtme kineze, duke u shprehur se të politizosh gjurmimin e COVID-19 dhe origjinës së tij është një e cila është një çështje vetëm e shkencës, jo vetëm që do ta bëj akoma dhe më të vështirë gjetjen e origjinës së virusit, por gjithashtu të pengoj bashkëpunimin ndërkombëtar i cili vjen në luftimin e pandemisë.